qytetin e Sarandës. Në fakt, u arrestua një shef komisariati, u arrestuan edhe disa pjesëtarë të tjerë të komisariatit, mirëpo bën ky Parlament sikur nuk dinte asgjë, bën kjo qeveri sikur nuk dinte asgjë. Ndërkohë që ka qenë raporti i Prokurorit të Përgjithshëm në këtë sallë të Kuvendit, që ka thënë: qyteti me kriminalitetin më të lartë është Saranda. Çfarë mase u mor? Asnjë masë, sepse ishte patronazhisti i qeverisë, ishte ai që kishte garantuar votat. Më fal, nëse ju nuk e dini, a mund t'ju informoj që nuk mundet të veprojë i vetëm Policia e Shtetit pa Policinë Bashkiake dhe pa Inspektoratin Vendor të Mbrojtjes së Territorit, kur vjen puna te monitorimi i territorit? A mund t'ju informoj ju që drejtori i Policisë Bashkiake është një i shkarkuar nga radhët e Policisë së Shtetit, i dënuar sepse ka marrë ryshfet nga trafikantët e drogës dhe është bërë drejtor i Policisë Bashkiake atje? A mund t'ju informoj ju dhe mediave që t'i bien sot telefonit të drejtorit të Inspektoratit të Mbrojtjes së Territorit, a e ke të hapur apo të mbyllur? Se ka ikur në drejtim të paditur, ka ikur fshehur, ndërkohë ju vazhdoni e mbani drejtor të Inspektoratit, ndërkohë që është vënë shiriti i kuq nga prokuroria në Sarandë. A do të vazhdoni të bëni sikur nuk dini gjë? Shkoi ministri dhe i mori në krah këta njerëz që ishin pjesë e grupit të strukturuar kriminal zyrtarësh, që merrnin ryshfete dhe që e kanë kthyer Sarandën në një skenë krimi të ngjashme me Palermon e viteve ’80. Nuk e dini ju këtë? Çfarë prisni ju që të merrni masa për atë bashki në Sarandë, që ka kthyer të vetmin kriter të punësimit: a je i korruptuar, a ke qenë ndonjëherë i dënuar? Nëse ke qenë njëherë i dënuar dhe nëse je i korruptuar, i plotëson të gjitha kriteret për t'u punësuar në bashki, pavarësisht edhe çfarë ane politike ke. Nëse nuk reagoni, kini parasysh që pasoja shumë të rënda vijnë për atë qytet dhe vijnë për atë zonë. Kini parasysh që në sezonin turistik dyfishohet numri i popullsisë atje nga turistët dhe rreziku bëhet edhe më i madh. Ndaj, si Kuvend, nuk kemi, besoj, detyrë më të rëndësishme sesa të flasim për jetën e qytetarëve, për sigurinë e qytetarëve, për një qytet të rëndësishëm, që unë kam nderin ta përfaqësoj, dhe mos bëni sikur nuk dini lidhjet kriminale atje, vetëm sepse janë patronazhistët që ju shërbyen për të marrë votat në zgjedhjet e majit 2025. Jepini siguri qytetit të Sarandës, jepini siguri Jugut! Faleminderit! Faleminderit! Fjalën e ka zonja Albana Vokshi, më pas zoti Tedi Blushi. Për procedurë, ju lutem!